Buçim në Bu Se mbaj mend. C H C H I Bu C H I E, po. Okej, Altin, po nisim dal nga dal, ndërkohë që mblidhen të gjithë. Um, së pari dua që të të falenderoj përzemërsisht për që pranove të bëhesh pjesë e space-ave tanë. Nuk e di, s'të kam dëgjuar ndonjëherë më përpara dhe nuk e di a ke qenë aktiv në këto hapësira. Asnjëherë më përpara është hera e parë në fakt, kështu që jam edhe kurioz për ta shikuar si funksionon në fakt. Edhe faleminderit që më ftove. Faleminderit ty. Space-at nuk është që kanë ndonjë gjë kështu të jashtëzakonshme, veç janë një hapësirë që është jashtëzakonisht e lirë dhe ku neve kemi gjetur mundësi që të flasim gjëra që media mainstream, le të themi kështu, nuk përpiqet që t'i shmangë ose i trajton shumë sipërfaqësisht. Këtu duke qenë se të gjithë, secili prej nesh ka kohën e Perëndisë, e trajton me qetësi edhe gjithashtu zakonisht në space-at tanë marrin pjesë njerëz nga profesione dhe backgrounde të ndryshme dhe pse jo edhe bindje të ndryshme, ndonjëherë debatet janë të forta, edhe opinionet mund të jenë edhe pak tronditëse, por është gjithmonë mirë që të dëgjosh diçka ndryshe dhe të jesh në gjendje që të përballesh në fund të ditës edhe me mendimin ndryshe. Për të gjithë ata që nuk të njohin, sidomos që space-in më pas ne do ta editojmë edhe do ta nxjerrim, mund të bësh një intro të shkurtër të vetes tënde? Patjetër, përshëndetje që të gjithëve atëherë. Unë jam Altin Azizaj, jam drejtori i Qendra për të Drejtat e Fëmijëve në Shqipëri, që është organizata më e vjetër për fëmijët dhe për të rinjtë, për të drejtat e fëmijëve dhe për të rinjve. Është hapur në vitin 97 gjatë krizës, do thosha mbase një ndër krizat më të tmerrshme që ka kaluar Shqipëria, që është ajo e vitit 97. Për ndryshe, në CRCA ose shkurt, në gjatë ne i themi Qendra për të Fëmijëve, shkurt është CRCA, është një organizatë që pa diskutim ka ndikim, do thosha në gjitha aspektet kryesore në fushën e të drejtave të fëmijëve dhe të të rinjve, dhe pa diskutim një ndër temat që ne ndjekim me shumë vëmendje është edhe çështja e fëmijëve të pashoqëruar, të humbur, të rrëmbyer apo të zhdukur, domethënë sepse sigurisht janë shumë çështje që përfshihen. Po në këtë kuadër në fakt ne tashmë bëhet 5 vjet që jemi fokusuar në fakt përpjekjet më të mëdha të organizatës në drejtim të mbrojtjes së fëmijëve nga dhuna seksuale dhe me fokus të veçantë sigurisht pasaj me dhe mbështetjen me të gjitha shërbimet e këtyre fëmijëve për të kaluar traumën dhe për të rindërtuar jetën e tyre. Të falenderoj. Ndërkohë që doja të na bëje një ndarje mes dy terminologjive që the më përpara, të rrëmbyer edhe të zhdukur, pasi nuk janë e njëjta gjë edhe pse përdoren ndonjëherë dora dorës me njëra tjetrën. Pra, konkretisht për shembull, përpara sa të hym në temën e ditës për fëmijët që janë zhdukur ose rrëmbyer, nuk e di cili do të ishte termi i duhur që dhe neve duhet që t'i referohemi konkretisht çështjes në Angli që jemi duke folur. Në fakt, edhe në gjuhën angleze, po edhe në gjuhën shqipe, shpesh termat ngatrohen dhe nga ana tjetër, për të thënë të drejtën, duke qenë që këta janë fëmijë, adoleshent, njerëz të cilët ne nuk e dim se çka ka ndodhur në të vërtetë, pa diskutim kemi ndonjëherë edhe një miksim të termave. Ka një term të përgjithshëm që në fakt përdoret dhe që në aspektin, le të themi, të paktën në nivel ndërkombëtar ka një lloj agreement, një lloj pranueshmërie që mund të jetë një ndër temat që përdoret, që mund të jetë ajo që ne i themi pra fëmijë të humbur. Sepse në fakt këta fëmijë nuk dihet se ku janë, nuk janë pranë familjeve të tyre dhe ajo që termi i duhur në këtë rast pra mund të jetë fëmijë të humbur. Nga ana tjetër, sigurisht po të lexojmë konventat ndërkombëtare, sidomos UN-i për shembull, përdoret termi të zhdukur, sepse në fakt nuk dihet çfarë ka ndodhur me këta fëmijë, pra janë fëmijë që le të themi janë të gjallë, kanë vdekur, janë të gjallë dhe po shfrytëzohen pra ose po ndodh diçka me ta, apo janë fëmijë që mund të jenë të kontrabanduar, pse e thash ka shumë fjalë që përdoren, dhe që mbase nga këto kampe që janë larguar pra nga ku mund të jenë zhdukur ose ku kanë humbur, një shkak mund të jetë edhe fakti që ata kanë dashur të vinë në Britani sepse ka një familjar, ka një familje, ka një të afërm që mund të kujdeset për ta. Pra, sidoqoftë, domethënë personalisht ndonëse jam një person që merrem me termat, me terminologjinë, me përkufizimet, duke qenë që vi nga jurisprudenca, domethënë jam vetë jurist, avokat, përsëri mendoj që nuk është me vlerë aq dhe themi emrat apo përemrat apo çfarë do lloj terminologjie që përdorim, se sa në fakt ka rëndësi që të kuptojmë e para fenomenin dhe e dyta të dim ose të përpiqemi të dim ku janë këta fëmijë. Okej, të falenderoj dhe të kërkoj ndjesë se doja që ta saktësoja që në fillim, pasi është një temë jashtëzakonisht e ndjeshme, kjo që ne do të diskutojmë sot, edhe doja që të isha e sigurt që isha politikisht në rregull me terminologjinë. Të njëjtin diskutim kemi në Shqipëri edhe dita e fundit, sepse edhe në Shqipëri ka ndodhur një ngjarje e tillë. Sigurisht nuk ka ndodhur me një numër kaq të madh të fëmijëve, me numër më të vogël, por përsëri fjala që u përdor është fjala fëmijë të zhdukur dhe patëm një diskutim me disa përfaqësues të qeverisë, të cilët na morën telefon për ta kritikuar, le të themi, në thonjza, ishte telefonat miqësore, në këtë sensin që shiko se mbase këta nuk janë fëmijë të zhdukur. Në fakt, terminologjia na shpie drejt përdorimit të kësaj fjale, edhe në anglisht se thash është disappearing, ose disappeared, pra njerëz që në fëmijë, individ, pra që nuk janë në vendin ku supozohet që janë, me apo pa familje, pastaj kjo nuk ka më rëndësi sepse diheshe që këta fëmijë ishin të pashoqëruar. Okej, ndërkohë që për të hyrë në temë përpara kësaj Ilir, do të lutesha që ta ulje dorën të prisje pak se do përfundojmë një herë intron edhe hyrjen në temë dhe më pas do i japim fjalën të gjithëve. Po lexoj shkurtimisht vetëm pak një, domethënë tekst të shkurtër që kam lexuar nga lajmet përgjatë këtyre ditëve dhe informacionet që kemi marrë. Është që disa ditë më parë Ministri i Punëve të Brendshme të Britanisë së Madhe Simon Murray bëri një deklaratë tronditëse në dhomën e Lordëve ku tha se deri tani janë zhdukur 200 fëmijë azil kërkues. Dhe pjesa dërmuese e tyre, pra 88% ose ndryshe përkthyer në shifra 176 fëmijë, janë shqiptar. Tani, ky lajm, i cili më pas nuk u përcoll, le të themi kështu, me një thellim të mëtejshëm, pasi ne do kishim dashur të dinim më shumë detaje mbi mënyrën se si janë zhdukur, ose të paktën mbi hetimin që po mbahet dhe sa dihet për të. Unë do doja ta nisa direkt me pyetjen e fundit, është përmes kujt e keni marrë vesh këtë informacion, konkretisht ju si një ndër organizatat më të vjetra që angazhohet në këtë drejtim? Shiko, në fakt informacioni për të paktën për ne është marrë nga disa burime, domethënë për te burimeve mediatike. Ne kemi një organizatë si motër që punon në Britani, më është britanike, që quhet ECPAT UK, domethënë ose ECPAT, zyra e ECPAT-it për Mbretërinë e Bashkuar. Dhe shqetësimi në fakt ka qenë i dyfish nga ana e tyre, edhe për faktin sepse në fakt bëhet në brenda një muaji bëhen dy raste të fëmijëve, e para të pashoqëruar në Britani, e dyta sidomos pra në një numër të lartë të fëmijëve shqiptar, të cilët janë zhdukur, pra nuk dihet se ku janë, janë larguar nga këto mjedise ku supozohet që duhet jenë. Dhe bësh e fjalë, nuk mund ta citoj në këtë moment të sakt, më dha atë council që bësh e fjalë, dhe ishin prafërsisht 30 e ca fëmijë nga Shqipëria, të cilët rezultonin që në një hapësirë kohore të caktuar, pra nuk ishin në qendrën sociale të kësaj njësie bashkiake, le të themi në Britani. Dhe 2 javë, 3 javë më pas, ka dalë historia që sapo e përmendëm, pra ku vjen nga raportimi pra i ministrit, i cili ka thënë që, më thënë, janë 400 fëmijë në total, pra fëmijë të pashoqëruar, të cilët janë shumica e tyre pra ishin vendosur në hotele, nga dhe të cilët pra gjysmë e tyre nuk gjenden, dhe këtu është bërë pasaj edhe shtesa që thuajse pra 88% e tyre, ose sqarimi, që 88% e tyre vinin nga Shqipëria ose kishin origjinë shqiptare. Dhe në fakt për çfarë po. moshe jemi duke folur? Pra këta fëmijë çfarë moshe kanë dhe pyetja e dytë, uh, si është e mundur që të kenë arritur që të kalojnë mm, jo më së largu kufirin shqiptar të pashoqëruar dhe çfarë do të thotë eksaktësisht të pashoqëruar? Do të thënë pa jo, pa prindërit në këtë rast? So, termi fëmijë të pashoqëruar përdoret për fëmijë pra të cilët nuk janë të shoqëruar nga një person që mund të jetë qoftë kujdestari ligjor, qoftë prindi, uh, ose një person i afërm, por që familja pra e ka lënë në dorëzim në mënyrë të ligjshme, në dorë në kujdes të këtij personi. Um, është një fenomen uh, i njohur pan-europian, pan-botëror, uh, dhe kuptohet që pa diskutim dhe më prek ato vende ku vërtet ka e para luftra, Shqipëria nuk është në këtë gjendje kuptohet, ose pastaj kuptohet ka kriza politike ose civile të cilat ndikojnë në uh, le të themi mosqëndrueshmëri ose në faktin ku njerëzit duan të largohen se nuk ndihen të sigurt në vendin e tyre. Uh, ajo çfarë vlen të theksohet në rastin konkret është që uh, për sa i përket moshës, në fakt nuk ende nuk janë bërë publike detaje të sakta, pra që kujt moshë i përkasin këta uh, 200 fëmijë në total, ë, pa harruar dhe fëmijët e tjerë të huaj, po 188 nga Shqipëria. Uh, pra janë të dhëna që do duhet Ministria e Brendshme Britanike dhe autoritetet britanike t'i analizojnë, t'i publikojnë, sepse ka interes publiku në fakt për këtë çështje. Dhe e dyta, pa diskutim, uh, ata fëmijë do thotë që uh, pavarësisht se janë në Shqipëri dhe janë nën kujdesin sigurinë apo supozohet ëh, që janë nën kujdesin mbrojtjen e Ministrisë së Brendshme britanike dhe autoriteteve britanike, kjo nuk do të thotë që Shqipëria ka humbur le themi të drejtën uh, për të mos kërkuar informacion apo për të mos u kujdesur për këta fëmijë. Pra, pavarësisht vendndodhjes së tyre, shteti nga ata vijnë, shteti i origjinës ka uh, po aq të drejta për uh, dhe përgjegjësi për ta, domethënë, sa që ka edhe shteti britanik në rastin konkret. Uh, çfarë shikohet? Më konkretisht, ndjesë, më konkretisht, jo, mund të na thuash çfarë çfarë është bërë deri tani të paktën nga ana e shtetit shqiptar, se ju besoj jeni në dijeni. Asgjë, sa do e thosha. Më thënë përtej diskutimeve do thosha që e, mbrapa pas dyerve të mbyllura, pra që ka pasur midis autoriteteve shqiptare dhe atyre britanike, në fakt uh, edhe nga disa kërkesa paraprake uh, apo dhe edhe raporte në media, uh, nuk duket se uh, dikush e ka vënë do thosha dorën në zjarr, domethënë për fatin e këtyre fëmijëve, të paktën në anën e Shqipërisë. Uh, ajo çfarë për herë të parë më ka bërë përshtypje është që përtej autoriteteve, të cilat unë e kuptoj që mund të jenë të lodhura uh, me shumë probleme që ka Shqipëria dhe mbase kjo duket diçka që shiko se është përgjegjësi e shtetit britanik para se të jetë shteti shqiptar. Uh, më bëri përshtypje në fakt edhe neglizhenca e shoqërisë civile në Shqipëri, uh, krahasuar me atë britanike. Pra, sapo doli lajmi në Britani, uh, mos gaboj brenda 2-3 ditëve, uh, ka pasur një deklaratë nga 100, mbi 100 në fakt organizata britanike, të cilat kanë kërkuar uh, përgjegjësi nga ana e autoriteteve britanike, kanë kërkuar gjetjen e këtyre fëmijëve, pra ku janë uh, dhe si është e mundur që uh, ata kanë qenë në mbrojtjen e uh, autoriteteve britanike dhe ndërkohë janë rrëmbyer, janë përdorur për qëllime uh, nga më të mbrapshtat, uh, siç uh, është deklaruar, dhe ndërkohë shteti britanik ka bërë, ose më saktë, nuk është kujdesur për ta. Ndërkohë që pra kemi këtë reagim. Uh, para se të shkosh aty, për shembull, uh, mes nesh një uh, prej dëgjuesve po më pyeste dhe po më thoshte që po nga e dim ne që për shembull këta nuk mund thjesht të jenë larguar prej atyre qendrave të uh, strehimit që mund të jenë strehimore ose mund të jenë hotele, bujtina. Pra dhe të jenë uh, të jenë larguar drejt vendeve të ndryshme ku mund të kenë familjarë që i presin. Do me thënë, Shiko, nuk, nuk, bën, nuk... Çfarë i bën ata të zhdukur, po le të themi kështu përveç Po sepse askush, shiko, i bën të zhdukur fakti që askush nuk e di se ku janë ata fëmijë. Pra, në qoftë se qeveria britanike, autoritetet britanike dhe kushdo që është përgjegjës për kujdesin e këtyre fëmijëve, sepse janë disa institucione në Britani në fakt që kujdesen, Më kryesor kuptohet ka të bëjë me autoritetet që kanë të bëjnë me kufirin dhe pastaj kuptohet me azilin e tjerë e tjerë. Çfarë të bën përshtypje është që ka mungesë të theksuar informacioni dhe mbi të gjitha përtej mungesë informacionit, autoritetet britanike sot nuk janë në gjendje të japin një përgjigje që po, 188 fëmijë shqiptar kanë hyrë në mënyrë ilegale apo në mënyrë parregull në Britani, kanë kërkuar azil ose kanë qenë duke kryer procedurat e azilit, janë vendosur në këto hotele dhe ndërkohë këta fëmijë janë larguar, por ndërkohë janë vendosur pranë një nëne, babai, xhaje, teze, ç'rëndësi ka, pra një të afërmi. Askush nuk është sot në gjendje ta thotë ku janë këta fëmijë. Besoj duhet që ju t'i referoheni një precedence, pra cila kanë qenë precedencat e mëparshme, a ka pas raste ku janë trafikuar, ku janë vendosur në dijeni autoritetet britanike për rastet fëmijëve që janë trafikuar, që janë marrë nga këto bujtina ose qendra strehimore? So ka dy fakte që e ushqejnë dhe që japin përgjigje pyetjes suaj. E para, të gjitha, më thënë, të paktën nga deklarimet që janë marrë deri tani nga pronarët e hoteleve ose bujtinave, sido që t'i quajmë, një pjesë e tyre kanë deklaruar që fëmijët, sidomos fëmijët vajza, ka patur raste të rrëmbimeve të tyre, dhe këto janë të deklaruara, ose për fëmijë të tjerë, për shembull, ka patur raste që janë marrë, janë përdorur për qëllime, le të themi, nga më të ndryshmet, kuptohet të paligjshme, dhe më pas janë kthyer. Tani, mundësia, çfarë shikojmë neve nga fenomeni afatgjat, pra nëse bëjmë një analizë fenomenit në kohëzgjatje, pra në Britani. Shumica e personave që vinë nga Shqipëria, daç të rritur, daç fëmijë, përgjithsisht udhtojnë drejt Britanisë sepse kanë një lidhje familjare ose një lidhje të pretenduar familjare që mbase jo gjithmonë rezulton e suksesshme. Sepse ajo që kemi vënë re në rastin e fëmijëve dhe nuk është raportimi i parë për fëmijë nga Shqipëria që bëhet në Mbretërinë e Bashkuar, ka të paktën mbi 12 vjet, për mos të thënë më gjatë, që Britania çdo vit bën një raport për sa i përket situatës së kriminalitetit, ndër të tjera ku flitet për trafikimin e qenieve njerëzore, dhe pjesë e këtij raporti në fakt janë të dhëna që kanë të bëjnë me identifikimin e fëmijëve të pashoqëruar, si dhe të rriturve për atë qëllim, dhe të paktën sipas standardeve ndërkombëtare për kufizimin ndërkombëtar, dyshimet e tyre kanë qenë gjithmonë që nga çfarë do lloj numri dhe përgjithsisht kanë qenë diku tek afërsisht 3000, 4000 persona nga Shqipëria që hynë në Britani, kanë qenë minimumi 200 në vit, flasim gjithmonë 200 fëmijë nga Shqipëria që hynin pra dhe kërkonin azil, po vinin në mënyrë parregullt në Britani, nga të cilët Britania gjithmonë thoshte që ne besojmë që në masën më të madhe, pa e llogaritur do thosha me një numër të saktë, por në masën më të madhe këta fëmijë janë viktima të trafikimit apo të shfrytëzimit. Vetëm një pjesë e vogël e tyre janë të kontrabanduar, pra kalojnë kufirin, vinë në Britani sepse kanë një familjar që i pret. Pra pjesa më e madhe e këtyre fëmijëve vinë të mashtruar, do thosha, ose të gënjyer, duke menduar që do të gjejnë një jetë më të mirë në Britani, do të gjejnë një punë, do të gjejnë një shkollë më të mirë, ndërkohë që në fakt autoritetet britanike thonë që me fakte shumica e vajzave përfundojnë në prostitucion dhe të cilat më pas merren pasaj në mbrojtje nga autoritetet britanike, një pjesë e tyre janë të kthyera në Shqipëri kur mbushin moshën 18 vjeç, ndërkohë që kanë gjetur dhe vazhdojnë të raportojnë raste të fëmijëve djem, të cilët mbahen në sklavëri. Në një vend, për shembull, mos gaboj, kanë qenë në një lavazh rreth 20 djem shqiptar të vegjël, fëmijë të vegjël, nuk ishin adoleshent, të cilët përdoreshin nga pronari i lavazhit, që ishte po shqiptar, për të larë makinat dhe ndërkohë për te premtime do i paguante, do i bënte, i mbante në një mjedis të vetëm që të gjithë, Ju jepte një ushqim sa për t'i mbajtur gjallë dhe asgjë tjetër, as rrogë, as pagesë, as kujdes, as shkolla nuk bëhet fjalë. Më thonë, çfarë vlen të diskutohet, them është fakti që krimi organizuar shqipfolës në Britani, pra, ka ndërtuar, të paktën në bindjen tonë, ka ndërtuar rrugë dhe ka gjetur rrugë pra të evidentimit të këtyre fëmijëve që në Shqipëri, kalimit të tyre pasaj në vende tranzit siç mund të jenë vendet e Bashkimit Evropian ku ne si shqiptar kalojmë pa vizë, pra dhe pasaj ka kalimit të tyre për në vendet për në Britaninë e Madhe, më përpara ka qenë standard në fakt me mauna, pra me makina të mëdha, transportin, ndërsa tani ka kaluar me këto gomonet që sigurisht, do të thënë, e ka rritur numrin e atyre që transportohen, emigrantët që transportohen në numër të madh në Britani. Dy gjëra që ndoshta do të mund të bënte qeveria shqiptare në këtë rast, a nuk do të ishte së pari identifikimi i familjarëve, të cilët besoj se duhet që të mbajnë një edhe përgjegjësi penale për faktin që fëmijët e tyre nuk janë në çatinë e tyre konkretisht, por edhe mbi të gjitha janë larguar prej territorit të Shqipërisë pa aprovimin e tyre ose i kanë lënë më saktë që të largohen. Nuk kanë bërë as edhe një tentativë, të paktën keni dijeni që të jetë bërë një tentativë për të kontaktuar me familjarët e atyre fëmijëve apo qoftë edhe për të rënë në gjurmët e të gjithë grupeve trafikantëve. Ndërkohë përpara se të më kthesh përgjigje, një nga arsyet pse vendosa që ta bëja këtë diskutim është se përpara disa ditësh dëgjova që në një nga hapësirat nga strehimoret e Tiranës janë paraqitur disa vajza ose një, nuk e di eksaktësisht numrin, të cilët në fakt vinin pikërisht nga Britania e Madhe dhe që kanë qenë nën moshë. Edhe kam përshtypjen që pikërisht kjo arsye ka qenë që më ka shtyrë edhe më shumë ta besoj që nuk ka qenë thjesht një nga lajmet, le të themi, bombastike të The Sun, mbi të gjitha që nuk ka ardhur nga The Sun, por ka ardhur nga burime shtetërore të besueshme, pra nuk është thjesht ka ardhur nga burime zyrtare. Vetëm të atë, a ke informacion të paktën të ndonjë lëvizje sado të vogël që mund të bëhet për të rënë në gjurmët qoftë fëmijëve, qoftë trafikantëve? Deri në javën që flasëm, pra javën e kaluar, edhe këtë javë, ne nuk dim të ketë ndodhur gjë. Ne jemi duke munduar në rastin konkret, me thënë të drejtën, edhe për të ndërtuar pak një dialog me Ministrinë e Brendshme në Shqipëri, sepse janë ata autoriteti që komunikon me Home Office, pra me Ministrinë e Brendshme në Britani. Deri tani nga të dyja shtetet, dhe kjo duhet thënë pra, edhe në Shqipëri, edhe në Britani, nuk ka as edhe një lloj informacioni publik, pra kush janë këta fëmijë, nga vinë, cila është mosha e tyre dhe sigurisht pasaj qoftë edhe një hamendësim, do të thonë që sa prej tyre mbase mund të kenë patur familjar në Britani që mund të krijojë një lloj garancie që shiko, nga këta 188 nuk janë që të gjithë 188 që po trafikohen apo po shfrytëzohen për qëllime seksuale apo për sklavëri, për në punë të zezë të tjerë, por janë një pjesë e tyre mund të jenë të integruar dhe mund të jenë duke ndjekur mbase shkollën në Britani. Do të thonë, askush nuk e di këtë gjë. Dhe është kjo lloj, do thosha, mungesë dhe mungesë informacioni nga ana e autoriteteve të të dyja krahëve, nuk është vetëm njëri, që na bën, në çon dyshime, por nga ana tjetër, unë besoj që në nivelin e komunikimit midis të dy ministrive, mbase ka informacion të klasifikuar që ata janë duke diskutuar me njëri tjetrin, por që nuk janë gati ta ndajnë me, le të themi, publikun e gjerë, qoftë edhe ne si organizata. Ambasada shqiptare në Britani në rast konkret nuk ka reaguar, gjë që edhe kjo bën përshtypje, apo qoftë edhe ambasada britanike në Tiranë për atë punë që përgjithsisht ata janë edhe më aktive dhe edhe le të themi sigurisht ka një sens edhe kritik për sa i përket fenomeneve të tilla, duke mos harruar faktin që Britania investon në Shqipëri fonde të mëdha për luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Kështu që ka shumë dilema për momentin, të cilat unë shpresoj që të paktën në javën e ardhshme ose në javët të vazhdim, të kemi pak më shumë informacion. Ose pastaj sigurisht është detyra jonë si organizata jo qeveritare, po dhe si individë, njerëz të angazhuar, aktivistë që të kërkojmë informacion dhe kërkojmë llogari çfarë ndodh me këta fëmijë dhe jo vetëm me këta, sepse është raportohet vetëm për vitin e fundit, ndërkohë që Britania ka një fluks emigrantëve shqiptarë të ligjshëm paligjshëm prej shumë vitesh tashmë, kështu që nuk bëhet fjalë vetëm për kaq fëmijë. Jashtëzakonisht e trishtë e gjithë kjo që po më thua, po të paktën një gjë pozitive që mund të dali, mund të bësh një thirrje ndoshta publike edhe aktivistëve dhe shqiptarëve, janë shumë shqiptarë të cilët jetojnë në Britaninë e Madhe, si munden që të ndihmojnë qoftë organizatën tuaj në iniciativën që keni ndërmarrë, qoftë edhe mbi të gjitha shtetin shqiptar për të kthyer pas dhe për t'i vendosur sërish pranë familjeve këta fëmijë. Që pa diskutim, më thënë, unë mund t'ju bëj jo thjesht një thirrje, po një ftesë çdo shqiptari, po kujdo në Britani, pra, ose nuk është një çështje shqiptare ose e fëmijëve shqiptar, por çdo personi në Britani që e para të kërkojë llogari nga gjë më e thjeshtë, deputeti i qytetit ose i zonës suaj. Sepse kuptohet që çështja ka vajtë në Parlamentin Britanik, aty ka patur diskutime dhe vazhdon edhe të ketë diskutime në Parlamentin Britanik për sa i përket kësaj çështje. E dyta, për te deputetëve që mund të jetë një mundësi shumë e mirë për të çuar pra këto diskutime, çdo person që jeton në Britani ka të drejtën të bëjë një mocion ose një peticion për sa i përket fatit të këtyre fëmijëve pra në Britani. Si për në parlament pra mund ta bëj këtë peticion, ashtu edhe ndaj qeverisë. Çfarë duhet të ndodh, dhe kjo mund të jetë e treta, është që ministrja e brendshme, e cila, më thënë, unë nuk e di nëse bëri gabimisht deklaratën apo e bëri me të vërtet, po tha që na kanë pushtuar shqiptarët. Mendoj që përpara asaj deklarate duhet të dalë të jap llogari pse këta fëmijë dhe shumë të tjerë janë zhdukur, kanë humbur, nuk dihet ku janë. Pra ajo duhet të jap llogari për këtë gjë, sepse është ajo zyrtarja përgjegjëse dhe më mirë se mund ta bëjnë qytetarët e thjeshtë, më mirë se mund ta bëjë Parlamenti Britanik këtë çështje, nuk mendoj se ka mund ta bëj kush tjetër. Nga ana tjetër, se thash, shoqëria civile në Britani ka reaguar, ndaj e kam një ftesë për gjithë bashkëtetarët në Britani. Bëni presion qeverisë shqiptare, se në qoftë se në Britani sapo doli fakti, parlamenti funksionoi, nisi deklaronte ministri, u thirr në interpelancë dhe bëri deklarimet ato që bëri. Shoqëria civile në Britani e tregoi që është bashkë, u bën 100 organizata, ndërsa në Shqipëri qeveria s'ka reaguar sikur këta fëmijë të mos ekzistojnë fare, shoqëria civile s'ka reaguar, hiq zërin ton, po ne jemi një organizatë në fund të ditës, por shoqëria civile, pra i themi në një grup të madh, nuk ka reaguar. Pra, t'i bëjnë një thirrje kësaj shoqërie, këtyre njerëzve, që të çohen, të çojnë zërin dhe kërkojnë llogari pra në Shqipëri, në parlament, në qeveri, në media, kudo munden, ku janë këta fëmijë. Dhe nga ana tjetër, unë them do kishte shumë vlerë pozitive që sidomos për juve që jetoni në Britani, kushdo që jeton në Britani, t'ja bëni të qartë familjeve shqiptare që kjo lloj ardhje, këto lloj kalimesh, të cilat duket sikur janë, po e them thonjë, janë gjë më normale, në fakt janë gjëja më e rrezikshme për fëmijët. Nuk mundet një fëmijë të kalojë sikur s'ka ndodhur asgjë, të kalojë La Manshin, me një gomone, ndërkohë që çdo gjë mund të ndodhë. Se mos tani në dimër ose në verë mund ta kuptoj që mbase mund të jetë pak më ndryshe. Po një fëmijë që vjen në mënyrë të paligjshme në Britani, e ka shumë të vështirë të integrohet, dhe do të thënë mundësia që të përfundojë i shfrytëzuar seksualisht në sklavëri për puna, për çdo gjë tjetër të paligjshme, Është shumë herë më e madhe se sa ajo, se sa ai suksesi që ndonjëherë mendojnë prindërit që po e dërgoj ilegalisht në Britani dhe t'ia dalë mbanë aty domethënë të gjej një punë ose të gjej një shkollë dhe të bëhet i aftë. Nuk ja del dot një fëmijë kështu, domethënë, dhe kjo i duhet bërë qartë familjes shqiptare që dërgojnë fëmijët vetëm fare dhe pastaj fëmijët përfundojnë që të kalojnë një histori të tmerrshme, do thonë. Po, familjet shqiptare së pari do duhet që të mbajnë përgjegjësi penale për Jam shumë dakord, jam shumë dakord, po, por nuk ekziston një sistem, nuk ekziston një sistem i tillë që t'i kërkojë llogari familjes shqiptare se ku është fëmija e tyre. Dhe duhet ndërtuar një sistem i tillë. Vetëm pak para se ta fillojmë atë diskutim do t'ja jepja pak fjalën Pleonit, që është një djalë në fakt i nderuar pjesëtar i diasporës shqiptare, edhe ndaj me të shumë shpesh këto hapësira të space-ave, do kisha dëshirë që ta dëgjonim edhe mendimin e tij. Faleminderit Alisa për fjalët e mira. Ë faleminderit zoti Altin Aziza që jeni këtu me ne sot. Unë në fakt nuk kisha shumë gjëra për të shtuar, po nga ana tjetër kam disa pyetje dhe po mundohem t'i ndaj në pjesë sa më të shkurtra që të kuptojmë dhe edhe pak sensin pas çdo gjëje. Ë mendoni se nga qeveria britanike, edhe jo nga shoqatat, as nga publiku, por nga qeveria vet, duke u nisur nga ajo rryma që le të themi nuk ishte pozitive, domethënë disa thanë që jo ishte në kllapa të mëdha dhe ishte përgjithësuese, por në fakt historia në shumë vende të botës, si këtu në Gjermani, e ka treguar që ato lloj deklaratash nuk e kanë sensin e mirë nga mbrapa. Mendon se kjo lloj qeverie me këtë lloj fryme që sjell rreth emigracionit nuk e ka vullnetin për ta zgjidhur këtë çështje? Na, Bleon, falenderoj, në fakt ke bërë një pyetje vërtet shumë interesante. Shiko, është pak e vështirë të analizosh qëndrimet e të paktën lidhje me fëmijët, ëh, domethënë unë e kuptoj që reagimi që ka patur ministrja e Brendshme dhe më pas edhe një nga mos gaboj zëvendësministrat e saj, zyrtarët e po njëjtës ministri, janë reagime që nxisin pa diskutim ksenofobinë, urrejtjen, dhe nuk janë në fakt as në këtë klasin e le themi e vet britanikëve, a, që janë shumë herë më të hapur dhe shumë herë më ekzigjent edhe më të ndërgjegjësuar për sa i përket le themi të drejtave të qytetarëve që vinë aty ose viktima të trafikimit ose vinë sepse janë vërtet të zhgënjyer nga vendi i tyre. Këtu ka të bëj pak edhe politika, do të thënë duke qenë një parti e djathtë, një parti që do të thosha ka ardhur në pushtet me program ndër të tjera për të luftuar haptazi atë që ata e konsiderojnë pra emigracion e paligjshëm dhe që ndërkohë nuk është se kanë patur sukses, mendoj që ky lloj presioni që rritet për zhgënjimin ndaj tyre, pa diskutim pastaj prodhon edhe më shumë ksenofobi, prodhon edhe më shumë urrejtje, prodhon edhe më shumë do thosha neglizhencë nga ana e autoriteteve, sidomos në nivelin politik. Bindja jon, unë e kam bërë të qartë, e kam thënë edhe për gazetat britanike, edhe për gazetat në fakt në Austri, jo në Gjermani, të cilat kanë shkruar artikuj për këtë ngjarje, edhe kuptohet pasaj në Ballkan, e kam thënë shumë qartë që ne kemi dyshime serioze që kjo ngjarje ka ndodhur për shkak të paragjykimeve që kanë ndaj shqiptarëve qeveria britanike, sidomos Ministria e Brendshme, dhe ajo e ka thënë publikisht qëndrimin e saj, zonja në fjalë, domethënë ministrja. Tani, unë do desha të besoja që ajo është vetëm një person dhe nuk përfaqëson të gjithë qëndrimin e britanikëve ose qëndrimin e Britanisë. Sido qoftë, jemi përpara një realiteti shumë të hidhur, kështu që nuk do më bënte surprizë, më beso Bleon që kjo gjë, pra kjo humbje, ky moskujdes, kjo neglizhencë e autoriteteve të jetë e lidhur edhe me faktin që këta janë shqiptar, vinë këtu me mira, s'na bëhet vonë, ça do të ndodhë me ta, nuk janë britanik, edhe hajde. Ka shumë autoritete në fakt që janë kur lodhen nga qenia në qeverisje, e humbasin sensin e njerëzillëkut pasaj, ose të detyrimeve që kanë përkundrejt qytetarëve, nuk ka rëndësi kush është origjina e tyre, sepse këto janë dhe detyrime ligjore në fund të ditës, pra nuk janë thjesht detyrime morale që ata i kanë përkundrejt fëmijëve. Pasi juve keni edhe një background ose prapaskenë juridike, do të bëja pyetjen në qoftë se ky problem nuk zgjidhet ose në qoftë se këta fëmijë nuk gjinden ose në qoftë se ne e konstatojmë këtë mungesën e vullnetit edhe vazhdon në përjetësi larg qoftë kjo zhdukja e fëmijëve, a ka ndonjë mënyrë ligjore, në ligj kombëtar, ndërkombëtar, apo nuk e di që mund t'i kërkohet mund t'i shtrohet ose një lloj procesi që mund të ngrihet kundër edhe vetë Mbretërisë së Bashkuar për këtë punë. Pa diskutim, domethënë, ka një sërë mjetesh në dispozicion, të cilat mund të përdoren në nivel ndërkombëtar dhe jam i sigurt që do të përdoren për këta fëmijë. Ajo që unë shikoj me shqetësim këtu është që përgjithsisht, do thosha, komuniteti shqiptar nuk është i organizuar në mënyrë të tillë që t'i përdor të përdor pra aksesin që jepet për organizatat qeveritare në le të themi në organiz në OKB, a dhe OKB ka dy zyra kryesore që mund të ndiqen çështje të tilla, është ajo në New York, është edhe ajo në Gjenevë. Në fakt zyra e Gjenevës është më afër dhe kujdeset më shumë për fëmijët. Ë kini parasysh që të gjitha shtetet, sidomos shtetet demokratike si Britania, raportojnë një herë në 4 ose në 5 vjet në një sërë institucionesh të OKB-s në lidhje me gjendjen e të drejtave të fëmijëve, të drejtave të grave, apo edhe për sa i përket për shembull çështjes së azilantëve, gjendjes së tyre e të tjerë. Dhe po ashtu që mos dhe këtu mund të kishte një reagim nga ana e, do thosha, e komunitetit shqiptar në Britani për shembull, është dhe fakti që ka po brenda zyrës së Kombeve të Bashkuara pra OKB-s ka dy raporterë special që quhen, njëri ka të bëjë me atë që konsiderohet pra përdorimi i fëmijëve për sa i përket në shfrytëzim seksual, trafikim e të tjerë e tjerë e tjerë, dhe një tjetër ka të bëjë me atë që konsiderohet zhdukja e pashpjegueshme, është për të gjithë njerëzit, pra nuk është vetëm për fëmijët, po që pa diskutim rasti konkret i plotëson këto kritere pra të zhdukjes së këtyre fëmijëve. Dhe rekomandimi im do të ishte që në fakt shoqatat atdhetare, shoqatat që komuniteti shqiptar ka në Britani, të vijë në kontakt me këto institucione. Unë i kam kontaktet e tyre, mund t'ja vë dikujt në dispozicion ose disave, kush mund të jetë interesuar, në mënyrë që të bëjnë ankesa në emër të, kuptohet, komunitetit ose shoqatës, një apo disa shoqatave, ose është tjetër vetëm një, që janë në Britani të regjistruara dhe që kanë të drejtë pa diskutim të ankohen. Me përfundimin e këtij space, ne do flasim sërish bashkë në privat dhe do kisha shumë qejf që ti merja t'i shpërndanim bashkë me co-hostin edhe të tjerë këtu miq tanë të cilët janë të interesuar për këtë çështje. Ndërkohë doja t'ja jepja pak fjalën Ilirit, i cili dhe ai është një shqiptar. Alita, më fal një sekond, më fal, kam edhe diçka, ditë edhe një pyetje tjetër shumë të vogël, më fal Ilir, se pastaj do ta hapim edhe bisedën për gjithë. Ne dim që fëmijët janë edhe një çik me imagjinat më të zhdërvjellët. Sa më të rinj të jenë, domethënë, edhe mendoj se mund t'i shkoj dikujt nga këto fëmijët e humbur ose të zhdukur ose të rrëmbyer mendja që të bëj të ndërmarrë diçka edhe vet për t'i shpëtuar një situate që është kundër dëshirës tyre. Ka mundësi që këta fëmijë të kontaktojnë direkt autoritetet shqiptare dhe nga Anglia dhe në qoftë se ka, cilat janë? Po, pa diskutim që ka. Do të ishte në fakt një lajm i mirë sikur këta fëmijë të kontaktojnë, dhe nuk është e thënë kontaktojnë as autoritetet në Shqipëri, ë? Ata fëmijë mund të kontaktojnë pa diskutim zyrën tonë. Në qoftë se shkojnë në faqen e organizatës sonë, mjafton të shtypësh C R C A pikë A L, Menjëherë siç hapet faqja, hapet edhe një chat i cili është tërësisht anonim, sigurisht në qoftë se do që ti mos jesh anonim është e drejta juaj pastaj, e kujdo. Dhe aty mund të lihen kontakte, mund të lihen mesazhe dhe ne mund t'i ndajmë ato edhe me familjet e këtyre fëmijëve, sepse mbase ata nuk duan që të vendosen në kontakt me autoritetet britanike për shkak të frikës së ndalimit e tjerë e tjerë, po të paktën ta dimë që këta fëmijë janë gjallë, janë mirë dhe që dikush është duke u kujdesur për ta. Kështu që unë them që mbase në këto detyrat që po thoshim çfarë mund t'i kërkojmë komunitetit shqiptar në Britani në rastin konkret, mund të jetë dhe fakti që në qoftë se din një fëmijë që ka qenë te kjo te ky, le të themi, grupi i 188 fëmijëve, ose një fëmijë që është deklaruar i humbur, por që në fakt nuk është i humbur, e ftoj të kontaktojë me neve menjëherë. Më thënë, i kemi të gjitha mjetet e duhura që t'i asistojmë fëmijët dhe t'i japim çdo mbështetje që i duhet dhënë atyre fëmijëve dhe familjeve. Domethënë, është ide shumë e mirë dhe falenderoj që vajti në mendje Bleon. Faleminderit Altin. Ndërkohë po ja jap fjalën Ilirit, i cili vet jeton në Britaninë e Madhe, në mos u gabofsha. Po, vërtet. Mi mbrëma, më dëgjoni? Po, të dëgjojmë. Po, jetoj në Angli për shumë vite. Altin, mi mbrëma, tani po jap mendimin tim për këtë temë, pasi kam një eksperiencë goxha të gjatë me shoqatat jo qeveritare në Angli, gati më tepër se 10 vjeçare. Edhe e njoh sistemin nga brenda, kështu që mendimet e mia do t'i jap duke e njohur sistemin britanik nga brenda. Edhe mendoj se do jenë paksa të vlefshme. Ka disa informacione për këta fëmijë të zhdukur që janë publikuar, kryesisht në gazetat që këtu quhen si të majta, për shembull The Guardian. Nuk e di nëse e ndjek The Guardian. Edhe disa nga informacionet që janë dhënë, për shembull që janë bërë publike, është se rreth 13 fëmijë janë nën moshën 16 vjeç, edhe një është vajzë, është femër. Nuk dihet, më thënë, kam pranuar publikisht që nuk e din ku ndodhen këta fëmijë. Edhe arsye pse nuk e di, më thënë, është e vërtet që nuk e din, që ti ngrite një pyetje shumë legjitime kur po flisje që si ka mundësi që, a kuptojnë, janë ngritur shumë shoqata në Angli dhe është konsideruar një turp kombëtar, dhe është një turp kombëtar. Po përgjigja e tyre është shumë e Ministrisë Home Office, Ministrisë së Brendshme këtu është shumë, a kupton, shumë e qetë që shiko se ne vërtet nuk e dim, nuk e kemi idenë fare se ku ndodhen këta fëmijë që kanë ikur. Tani arsye pse fëmijët, a kupton, trafikohen, dhe unë mendoj se fjala trafikohet është goxha, trafiku i fëmijëve është, a kupton, është një fjalë e duhur, domethënë duhet ta thuash ashtu siç është trafik. Këtu në Angli përdoret shumë edhe, nuk e di pse ke dëgjuar termin skllavëria moderne. Edhe mendoj se edhe kjo është një faktor i kësaj. Më thënë, arsye janë paksa komplekse me fëmijët shqiptar. Më thënë, ka që janë të trafikuar në grupe kriminale, as që nuk diskutohet, sidomos ne kemi dëgjuar për to shtëpitë e barit e me radhë. Ato që këta njerëz, këta fëmijë, më thënë, adoleshent, ato trafikohen në Angli për të marrë me atë punë, se është shumë e lehtë edhe dënimi është, a kupton, shumë i ulët, se me që janë në moshë. Do thënë qëllimisht trafikohen për të gjithë, me që janë në moshë. Ka të tjerë mendoj se një shumicë shumë e konsideroj se, a kupton, vinë në Angli marrin ato rreziqe që ti përshkrove me lloj mënyrash, mënyrë të mënyra të ndryshme, a kupton, sepse duan t'i bashkohen familjes së tyre. Më thënë, një nga arsyet është se këta fëmijë, do më thënë, nuk marrin dot vizë që t'i bashkohen fëmijëve të tyre, të më fal, prindërve të tyre. Kështu mund ti njerëz, mendoj se edhe të tjerë që jetojnë në Angli, edhe mendoj se ti ke dëgjuar që ka njerëz që jetojnë në Angli prej 20 apo 30 vitesh, kanë lënë fëmijët një vjeç apo dy vjeç kur kanë ikur, dhe tani kanë 16, 17, 19 vjeç, kupton? Edhe duan t'i marrin, po është e pamundur ta bësh atë bashkim familjar. Që kjo është dhe një nga arsyet pse e shohim shumë fëmijë. Arsyet e tjera mendoj se janë edhe kushtet shumë të këqija. Duhet të kuptosh se kur vijnë këta fëmijë këtu në Angli, do të vendoset në për këtu në rëndon nëpër media quhen hotele dhe ka shumë ekzagjerime me këtë fjalë hotele, por në përgjithësi janë ca karantina që unë i njoh shumë mirë se kam punuar me ato, kështu që janë disa ndërtesa, e kupton, jetojnë, me thënë, në kushte shumë. jo të duhura. Sidomos për një për, për fëmijë, për ata që janë në moshë, janë në zona që janë shumë problematike, në zona shumë të varfra, e kupton kur aty janë pre shumë e lehtë, janë gjë e lehtë për grupet kriminale, për njerëzit. E kupton? Edhe kjo mendoj se është edhe një kjo mendoj se është edhe një faktor. Plus edhe tjetra mendoj se është edhe puna e zezë, më të shumë njerëz vijnë, kupton, ata që janë adoleshent, deklarohen nën moshë sepse e dinë që po thash unë s'do them janë 19-20 vjeç, do them 16-17 vjeç, që të më jetë mundësia që të shkoj në hotel, o mund të iki të nesërmen, takoj shokët e mi dhe punoj në të zezë. Edhe kjo është një, po dhe një ato arsye pse këta pse këta fëmijë apo këta njerëz vijnë, më thënë janë paksa komplekse. A kupton, por është shumë e vërtetë që ata jo vetëm që nuk e dinë për të ajo home office, a kupton, po edhe nuk kanë si ta dinë, unë mendoj se asnjëherë nuk kanë për të kthyer një përgjigje të saktë mbi këtë gjë, sepse vërtet nuk e dinë ku ndodhen. Ne këto kemi të bëjmë për shembull Londra qytet me 17 milion banorë, ku mund ta dijë për shembull si mund ai të gjurmojë ata që kanë ikur. Problemi tjetër mendoj kryesor është siç e përmende edhe ti, të dëgjova që ishe goxha i informuar për për politikat në Angli e kështu, është kjo klima anti-emigrante që po kalon ky vend tani për tani. Um, nuk duan, a kupton, është diçka që kur, kur pyet apo kur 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 bisedon me njerëzit, edhe me njerëzit në rrugë, po edhe me me politikanë, më shumë kjo çështja e këtyre azilantëve, njerëzve që vijnë në Angli, a kupton, i, i, i sikur i egërson pak njerëzit. Edhe mendoj se këto problemet, një nga problemet më të mëdha se shoqatat, shoqatat angleze, jo qeveritare që punojnë me azilantët dhe punojnë me me fëmijët, kjo është një nga kjo është një nga pengesat kryesore të tyre, më thënë është klima politike dhe ajo sjellja e qeveritarëve, ajo sjellja arrogante, ajo e kupton, nga një këta politikanë dalin nëpër ekrane bëjnë deklarata shumë të forta që mendoj se e dinë dhe vetë që kjo nuk është ajo që thotë, nuk është e duhura. Ë, uh, por i thonë këtë gjë për të kënaqur ato elektoratin e tyre. Kupton? Dhe kur to shoqatat mundohen që të thonë shiko se këtu ka probleme që janë shumë herë më komplekse, këtu kemi të bëjmë me trafikun e fëmijëve, këtu kemi të gjë, gjithmonë kanë këtë murin përballë në këtë këtë diferencën edhe këtë gjë që shiko, po ne kemi fëmijët tanë këtu, anglezë që po vuajnë janë në varfëri, pse do të merremi ne me, me, me ata që vijnë nga Shqipëria për shembull apo nga vendet e tjera. Por që është një turp kombëtar skandal, a kupton as as që nuk nuk diskutohet. Tjetra e për, që fole edhe ti, mua më duket paksa e habitshme që ka një farë indiference nga shoqatat në Shqipëri dhe kam ndjekur të këtë lajm për disa kohë edhe m'u duk pak e habitshme me që asnjë lloj reagimi, asnjë lloj diçka e sikur e sikur po po sikur të themi një fjalë, sikur të sensibilizojmë pak këtë publikun, opinionin në Shqipëri, të themi shiko se kjo ngjarje është e vërtetë, kjo nuk është një trillim mediatik. Kjo ngjarje është e vërtetë, kjo ka ndodhur, këto janë kushte që këta fëmijë vijnë në Angli, kështu shfrytëzohen, kështu trafikohen, kujdesni prindër, E kupton, kujdesni edhe juve fëmijëve të rinj, plus që edhe qeveria mendoj se duhet të bëjë duhet të duhet, duhet, duhet të bëjë më shumë edhe kështu gjërat. Doja vetëm thjesht të të pyesja ty ë të ë si e mendon ti nga ana jote? A do të, a do të vazhdojë kjo gjendje? A do të kemi më shumë raste të tilla? Të falenderoj, uh, të falenderoj edhe në fakt edhe për për të gjithë, të thosha këtë informacion që ndave sepse është, është shumë i rëndësishëm. Um, dhe besoj e plotëson këtë historinë e shqetësimit që ne po ndajmë së bashku. Shiko, për sa i përket pyetjes, uh, unë mendoj që për aq kohë sa uh, kushtet në Shqipëri uh, vazhdojnë të jenë po të njëjtat, pra ato kushte që zhgënjejnë njerëzit të të, të vegjël e të mëdhenj, uh, ose i bëjnë fëmijët, adoleshentët, të rinj që të ndjehen jo rehat në vendin e tyre, në qytetin e tyre, në në, në shtetin e tyre. Uh, unë mendoj që ky ky lloj do thosha lumi që rrjedh midis Shqipërisë edhe edhe Britanisë, pra ky lumi njerëzor do vazhdojë akoma të të vijë. Mbase jo me të njëjtat ritme, sepse tashmë janë ndërtuar disa autoritete të reja në në Britani që që kanë për qëllim të të luftojnë në mënyrë tipike këto. Me thënë, gomonet, pra unë mendoj që mund të ketë një ulje të numrit, por nga ana tjetër nuk do më surprizonte fakti që do vazhdoj ajo ardhja e migrantëve gjithmonë me makina me trailers, me thënë me makina të mëdha, me mauna, siç ka ndodhur përpara. Në fakt, ambasadori britanik përpara, mos gaboj 2 javësh e diçka e tillë, tha që Britania do e bëjë më të lehtë, le të themi, kalimin e ligjshëm të shqiptarëve në Britani, pra që nuk ka nevojë të marrin gomonet njerëzit, të vrasin veten apo të humbasin jetën për të ardhur në Britani ose për të bashkuar me familjen. Gjë që unë e mendoj se mund të ndodhë, por nuk mendoj të ndodhë aq shpejt, pra nuk do e zgjidhte, nuk do të ishte kjo ajo valvula e zgjidhjes. Britania ka një sistem shumë arkaik dhe shumë rigid, do të thënë e the dhe vetë, do të thënë, të ardhjes së njerëzve në mënyrë të ligjshme, qoftë edhe për punë. Britania po përballet me një krizë ku nuk ka njerëz që të krahasuar me vendet e punës në dispozicion. Më thënë, mos gaboj, në fund që kam lexuar diçka ka qenë janë 1.5 milion vende pune të pazëna në Britani. Po. Dhe nga ana tjetër është absurditeti që ty të vinë njerëz në mënyrë ilegale dhe ti vendos, po vazhdoj të përdor fjalën hotele, po jam shumë dakord që ato mund mos jenë fare hotele, po mund jenë një zotë di se çfarë. Dhe nga ana tjetër nuk intervistohen këta njerëz për të pyetur në qoftë se kanë një profesion, në qoftë se janë të aftë të bëjnë një punë dhe të punësohen aty ku ka vende pune të lira, ndërkohë që mund të vazhdojnë të ndjekin statusin për azilant e të tjerë e tjerë e tjerë. Më thënë, fakti që ata mund të hyjnë në punë të ligjshme, flasim, pra të rregulluar, dhe nga ana tjetër mund të kenë një status të përkohshëm, jo të përhershëm të azilantit, nuk e pengon Britaninë që t'i japë zgjidhje fenomenit. Por shtuar këtu pastaj me këtë kulturën ksenofobike ndaj jo ndaj të huajve, do të thosha, po ndaj migrantëve në tërësi, të një partie që është e njohur për qëndrimet e saj ndaj migrantëve, mendoj që në fakt shteti britanik, qeveria britanike, është duke vrarë veten, me thonë drejtën, ose s'ka fjalë tjetër. Kur thon, është ajo shprehja, është ajo shprehja që thon ke gjuajtur veten me qenë. Po, është shumë e vërtetë. Ja, janë disa absurditete, Ilir, domethënë që një person normal, siç jemi ne të dy, e mendojmë dhe na duket e logjikshme që të ndodh A, B, C, por ndërkohë sepse është politika brenda, ngatrojnë gjërat dhe kjo A, B, C-ja nuk ndodh asnjëherë, përkundrazi, kthehet në një bumerang për një shtet të tërë dhe kthehet në një proces politik, diçka që s'ka nevojë fare të jetë politike. Dhe kjo ka ndodhur në Britani. Që unë po bëhem pak si provokativ tani, edhe pjesa e mendimin tim, do të thënë, është që kjo është e qëllishme, dhe është politike, do të thënë kultura kundra emigrantëve është politike dhe është e qëllishme, do të thënë këta, po marrim rastin e fëmijëve. E kupton, këta fëmijë qëllimisht strehohen në zona shumë të varfra, me kriminalitet shumë të lartë, e kupton, në kushte shumë të këqija, do të thënë ti duhet të ndash, do të thënë, imagjino tani ti je ti 9-16 vjet për shembull, dhe kjo është, ai e tha vetë publikisht në media, 13 fëmijë ka qenë në moshën 16 vjeç. Sa do të gënjesh për moshën ti nuk mund të gënjesh, do të thënë të thuash ti je 20 vjeç, a thuash jam 12 vjeç. Kjo s'do, është ka të pamundur, e kupton? Do të thënë ti e çon në një hotel, një hotel, më janë si punë kështu bed and breakfast, më thënë në zonat më të këqija të Londrës, e kupton? E kupton? Ku shteti, më thënë, nuk është shumë i fortë. Janë, si ta shpjegoj, nuk përdor fjalën ghetto, po të them afër ghettos, e kupton? Qëllimisht vendosen këta emigrantë kur vinë në zona shumë të këqija, në kushte shumë të këqija, nuk i jepet, domethënë, asnjë lek, se këta nuk kanë të drejta as për ndihma ekonomike, as për ju jepet një fal lëmoshe, domethënë, kur ju një shumë shumë e pakët sa për të ngrënë bukë, domethënë. Dhe kjo është politika e qëllishme, kështu që unë gjithmonë më mendoj, e kupton, që kjo është një, anglisht më thënë është një, i përdor fjala failure, domethënë, e shtetit, e kupton, e qëllishme, domethënë është e prandaj që dhe këtu në anglisht quhet turp kombëtar. Unë mendoj, unë mund ta, me që me jam shqiptar vetë, unë them është kriminale, e kupton, mendoj se, e kupton, si mund ta marrësh tani ti, unë mendoj as në Shqipëri nuk mund të do të marrësh një fëmijë. Ta futësh në një ndërtesë me 20 të tjerë që nuk e ka takuar ndonjëherë, dhe ai fëmija aty duhet të ndajë banjën me të tjerë, duhet të ndajë një kuzhinë me të tjerë, nëse i lejohet të gatuajë aty. Ato do të jetë në një vend, pa kupton, njeri pa njeri ashtu kështu me radhë. E kuptoj shumë mirë që pastaj që këta fëmijë kur dalin nesër në ikin. Po, besoj, besoj që ndodh edhe në Shqipëri fatkeqësisht, edhe pikërisht unë mendoj këtu që përpara se sa të kalojmë që të diskutojmë pak më tepër edhe për gjendjen, uh, po themi mm, jo vetëm të arsimit edhe të edukimit se si uh, mundet që të ndërhyjë në fakt shteti përmes uh, duke bërë thirrje në shkolla, në lagje, kudo ku ka mundësi, sepse ka mundësinë, uh, pasi në fund ditës uh, shteti në Shqipëri ka një kontroll, po themi kështu, të plot mbi individin, uh, dhe qoftë edhe nëpërmes mediave, për të ulur të paktën ose të paktën për të frikësuar, le të themi, deri diku ata prindër të papërgjegjshëm, të cilët i nisin fëmijët e tyre uh, ku për mua, do të thënë gjithçka, mua asnjë gjë nuk më ngushëllon nga ato çfarë dëgjova deri më tani. Pra, nuk më ngushëllon as fakti që uh, ok, se Britania e Madhe është një vend uh, i cili uh, sot e ka një qeveri uh, që mban qëndrime, po themi skeptike mbi, ose të ngurta mbi uh, emigracionin. Nuk më ngushëllon as fakti që ata mund të jenë pranë familjeve të tyre, asgjë, në qoftë se unë nuk e di atë de jure, edhe de facto. Unë dua që atë gjën ta di të shkruajtur të zezë mbi të bardhë, pra të jetë faktike dhe kjo e para dhe e dyta më e rëndësishme, besoj unë si shoqëri civile ne, por mbi të gjitha edhe gazetarët kolegët e mi, çfarë do doni që të dinin është fakti se si mundemi që të ndalim këtë hov uh, pasi është një trend në rritje. Uh, për shembull Altin doja të drejtohesh aty përpara se ta marri fjalën Bleoni dhe kushdo tjetër, Karli, Alia, Albi, kushdo që të flasë. Uh, ok, po Ali më pas. Doja të dija uh, eksaktësisht uh, sepse neve kemi një uh, precedencë, pra sikurse përmenda edhe më përpara. Edhe më parë fëmijë janë uh, trafikuar aty ose janë marrë, janë rrëmbyer, ka variante nga më të ndryshme. Por, uh, ky numër në rritje, a uh, me çfarë ndërlidhet sipas teje, uh, Altin? Uh, Shiko, Alis, uh, unë them një shkaqe janë shumë shkaqe, por uh, më kryesoret kanë të bëjnë me uh, gjendjen e përgjithshme në Shqipëri. Dhe kur them gjendjen e përgjithshme, jo vetëm thjesht ekonomike, Por mendoj që ka arritur një moment kyç çështja e keqqeverisjes së Shqipërisë, derisa njerëzit, sidomos të rinj, dhe nuk është një fenomen vetëm i këtij viti ose i lidhur me Covidin e tjerë e tjerë, siç mund të thuhet për shtete të tjera. Në Shqipëri ka të paktën 8 vjet që të gjitha statistikat, matjet statistikore që ne kemi bërë si zyrë, zyra të tjera e kanë bërë prej vitesh gjithashtu, tregojnë që të rinjtë nuk kanë asnjë lloj shprese për të qëndruar në Shqipëri. Dhe bëhet fjalë për një shifër 70 deri në 80% të të rinjve në Shqipëri. Uh, që do thotë në qoftë se ne si të rritur, a, kemi një punë, kemi një jetë, kemi një shtëpi, që do thotë nuk kemi këtë presionin e hyrjes në jetë, pra fillimit të le themi të krijimit të familjeve tona, të gjitha gjërave, për të rinjtë, presioni social, presioni shoqëror, presioni për një punë më të mirë, për të ardhura më të mira e të tjerë është kaq i madh, ndërkohë që nuk i gjejnë në realitet, a? Ti sot si i ri nuk gjen punë ose në qoftë se gjen punë është një punë e cila paguhet keq, e cila paguhet në të zezë, pra jo sa do duhesh të paguhesh, po është e padeklaruar, ose nuk të paguhen sigurinë shoqërore, shëndetësore, pra askush nuk të ofron një jetë punësim të denjë. Dhe një vend i cili nuk të jep dinjitet dhe nuk të lejon të jetosh me dinjitet, pa diskutim, kthehet në një vend ku dhe kjo sigurisht e kombinuar pastaj me faktin që ti nuk ke një qeverisje të mirë demokratike të hapur që njerëzit jo vetëm thjesht të shprehen, po të kenë mundësi që të ndikojnë në vendimmarrje, të ndikojnë se ku shpenzohen lekët dhe ato lekë janë lekët tona, nuk janë lekët as të kryeministrit, as ministrave të tij. Do të thotë që njerëzit pra nuk kanë më shpresë që ky vend do ndryshojë, që ky vend të jep dinjitet. dhe e shikojnë si zgjidhje pra krijimin e një jete, fillimin e një jete pra diku tjetër, qoftë në Gjermani, që ka shumë të rinj nga Shqipëria që kanë vajtur në Gjermani, qoftë pastaj edhe akoma në mënyrë edhe më të rrezikshme, ë, me marr të marrësh pra një gomone që të arrish në Britani, të jetosh në kamp dhe të shpresosh që një ditë të bukur do t'japin statusin e azilantit dhe do fillosh do gjesh një punë, do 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 fillosh një jetë më të mirë, domethënë. Ë pra mendoni sa keq është bërë situata, sa shpresa e vetme e të rinjve mbetet marrja e një gomoneje, sikur të ishte fillimi në tamam viti 1910-1991, kur Shqipëria ishte një vend i pashpresë. Të falenderoj. Uh, Altin Bleona, kishe diçka për të thënë para se t'ia japim fjalën Alis edhe Albertit më pas? Po, po kisha për të shtuar uh, disa gjëra, domethënë, pa dashur të bëj replika ose të ul nivelin është pjesa se diçka që unë e bisedova dhe me Karlin në episodin e kaluar të podcastit, që pavarësisht se janë tema komplet të ndryshme, është një mesazh që në fakt duhet të shkoj edhe për këtë temë që ne duhet të marrim çik përgjegjësi vet. Dikush më parë tha që jo nuk ndodhi në Shqipëri ose nuk jetojnë aq keq në Shqipëri. Edhe në qoftë se e marrim fakt të kryer që gjëra të tilla nuk ndodhin në Shqipëri, duhet të marrim përgjegjësi për faktin që ne jemi akoma më keq përderisa ka prindër që i kanë lënë ata fëmijë të marrin ato lloj rrugësh pa asnjë lloj kontrolli, pa asnjë lloj vetëdije, që na ka çuar ne tani të mblidhemi këtu edhe të bëjmë uh, thirrje si në reklamat e televizionit që kontakto këtë, kontakto atë. Domethënë, përgjegjësia është e individit që i bie të jetë prindi, është e shoqërisë, është e shtetit, është e tjetrit. Organizatat nuk janë aq të aq jo aktive sa pretendohet, se përderisa ne sot kemi një nga personazhet kryesore të këtyre organizatave që është i gatshëm të bisedojë me ne, që të themi në një mënyrë modeste nuk jemi askushi në fund fare, përderisa është i gatshëm që të marrë çdo lloj veprimi sado të vogël, që të ngrihet sado pak, sikur një ta dëgjoj, mirë do ishte. Do me thënë që nuk janë organizatat ato që janë jo aktive. Ato që janë jo aktive janë mediat, që merren me show të ndryshëm, pa përmendur emra, ose që merren me skandale politike dhe ekskluzivisht politike, pa trajtuar asnjë lloj problemi që duhet trajtuar. Kështu që duhet t'i themi disa gjëra po, ashtu siç janë. Prit se këto e kemi se di që ti je kështu shkëndi, po i kemi për nga mesi ose nga fundi këto. Pastaj debatin sociologjik edhe analizën psikologjike të masave. Tani po ja jap fjalën Alis, pastaj Albertit edhe më pas Kristi. Vetëm ju lutem mbajeni shkurt nga 2 minuta secili që të kemi kështu rounds të një pas njëshëm. Uh, mirë mbrëma, shpresoj që të më dalin 2 minuta. Mirë, të del, të del. Mirë mbrëma. Sepse kam disa pika nga që foli Altini, foli dhe zoti Ilir Dëma dhe mendoj që është një çështje tepër delikate dhe qasja më e mirë ndaj së cilës uh, nuk mendoj se është me anë të teorive aluduese, por nga ana praktike dhe precedentale. Sepse pikë së pari, duke u nisur nga çfarë u fol më përpara, mungesa e ndjeshmërisë nga nga qeveria shqiptare, e shoh si një tregues që përveç menefregizmit të qeverisë që atë dua ta lë veç, familjarët të këtyre fëmijëve nuk duket sikur janë në një panik të zhdukjes së fëmijëve të tyre, përderisa nuk di të kemi, më korrigjoni nëse jam gabim, po nuk di të kemi fakte të raportimit në polici të një prej këtyre 176 rasteve, edhe me këtë nuk duhet pretendoj se ata fëmijë janë të zhdukur, ata fëmijë të zhdukur janë të zhdukur dhe janë të sigurt apo me familjarët të tyre në Angli, por të gjitha shenjat pa pasur prova konkrete, thjesht duke u bazuar në precedencën e deritanishme, më duket sikur at, ata janë në dijeni, familjarët, edhe janë në kontakt me fëmijët e tyre. Pse e them këtë është sepse duke qenë rezident kam dëshmuar ndër vite vazhdimisht raste të shkrirjes së shqiptarëve rezident, shqiptarëve british me shqiptarë ilegal në instanca pune, në instanca kafenesh e të tjera. Edhe personalisht mendoj që paralelisht me këtë, parlamenti anglez pretendon të politizojë çështjen edhe të përforcojë shumë fushatën e deportimit të azilkërkuesve shqiptar dhe jo se nuk është delikate, sepse po mendoj që delikatesa e kësaj çështje qëndron në faktin se sikur realisht të ndodhë diçka këtyre një prej këtyre fëmijëve apo një prej këtyre rasteve. Si pattern, ajo që kam vënë re është që emigrantët shqiptarë në Mbretërinë e Bashkuar vetë dorëzohen ose kapen dhe shpejt pas kësaj vjen dhe ajo arratisja që u përmend më përpara nga akomodimet e hoteleve të home office. Edhe kjo vlen edhe për fëmijët ashtu si për, për çdo lloj moshe nga të dyja gjinitë. Boshllëku um, ligjet e forcuara në thonjza të Mbretërisë së Bashkuar është që në rast dorëzimi apo hapje të një çështje azil kërkuese, individi kërkues lirisht mund të dalë në botë të hapur pa forma kontrolluese ndaj tij. Pra, në qoftë se hapet një çështje azil kërkuese, nuk është se ky individ kontrollohet apo monitorohet në veprimet e tij ditore. Um, në asnjë mënyrë nuk po përpiqem që të zbus situatën apo as ta parashtroj si të zmadhuar, por personalisht duke ditur se si ka qenë më përpara, bashkarisht me atë që po ndodh tani nuk shoh ndonjë ndryshim të madh. Um, dua të them që edhe para Brexitit, edhe para uh, lockdowneve të Covidit, Ka pasur fëmijë edhe minorenë që janë hyrë ilegalisht në Mbretërinë e Bashkuar. Po ka një ka një ndryshim sepse kur hyjnë me gomone dhe kur hyjnë nga ana detare, gjithmonë ndalohen nga policia e kufitare dhe ata merren nën nën si thon, procedohen edhe merren skedulohen. Ndërkohë që numri i fëmijëve që mund të ketë hyrë ndër vite me anë të mauneve nuk është i ditur për faktin e vetëm se ata dalin nga maunet dhe futen në botën e lirë angleze ku nuk mund të kontrollohen dhe nuk shihen. Ndjesë, Ali, para para se të shkosh aty, nëse mund të ndalesh, nuk e di sa informacion ke për këta të cilët vijnë të paktën me këto mjetet e transportit rrugor, që sa pak prej tyre në fakt ja dalin që të mbrijnë deri në uh, Britaninë e Madhe. Um, Se unë kam disa raportime që i kam ndjekur uh, mbi këtë çështje. Mbi për faktin që disa prej tyre për shembull kam dëgjuar raste të shqiptarëve që janë asfiksuar, uh, kam dëgjuar raste të uh, azil kërkuesve shqiptarë, të cilët uh, kanë ardhur përmes rrugëve të tjera dhe nuk ja kanë dalë, po. uh, pasi ne e dimë shumë se çfarë ndodh se si i hedhin rrugëve kur uh, maleve, rrugëve e deteve. Po, e kuptoj. Kështu që Do ta mbajmë gjithmonë edhe atë parasysh. Ajo sigurisht që duhet marrë parasysh, marr parasysh, por është një një faktor që e merr vetë parasysh individi pikësëpari dhe ok, është janë në qoftë se janë minoren, sigurisht që situata komplikohet pak më shumë sepse përgjegjësia është më e madhe edhe nuk bie mbi vetë ata të cilët e marrin këtë rrugë. Vetë kam dëgjuar domethënë raste ku persona janë futur nën kamion edhe janë shtypur, kanë rënë, po kanë qenë të rralla sigurisht, por që ë uh, si i thon janë pjesë e asaj që ndodh kur me. Çdo jetë vlen. Po. Çdo jetë vlen. Sigurisht që po. Okej, okay, jen jen në sekondat e fundit edhe më pas Alberti okay. dhe Kristi. Ëm um, si si konkludim, mendimi im personal është që diskutimet në parlament janë të politizuara, sepse qoftë se sot kemi fakte konkrete të këtyre 176 fëmijëve të zhdukur, me bindje të plotë unë mund ta them që për vite me radhë numri i minorenëve që janë futur në UK ilegalisht ka qenë në mos më i madh po aq i konsiderueshëm. Këta fëmijë janë të regjistruar por që kanë kaluar me gomone, siç e thashë më përpara, dhe kjo nuk ka ndodhur vitet e shkuara me kamionët, edhe s'ka pas shenjë treguese të hyrjeve të tyre ndër vite. Gjithashtu doja të thoja që sigurisht familjeve shqiptare duhet të kërkohet llogaridhënie për këtë leje veprim të fëmijëve të tyre, por është edhe pak çështje subjektive, sepse duhet marrë parasysh që në mos jo në Tiranë apo në qytete të mëdha, në zona rurale, një fëmijë 16-17 vjeç shihet si furnizues i familjes me një burrëri të parakohshme ku kanë përgjegjësi për të mbajtur familjen dhe është shumë herë më e lehtë. Nuk po them që është okay dhe legale për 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 të lënë një fëmijë që të marrë rrugët e gurbetit, për provide për të dhënë për familjen, por që ka tendencën që të ndodhë, sidomos nga nga zonat e veriut të Shqipërisë, ku kemi edhe fakte që qytetin e Kukësit 60-70% e fëmijëve minoren janë në arrati e sipër. Faleminderit. Albert? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Uh, kështu nuk jam njohës i çështjes, unë përkohësisht jam në Angli dhe më ka ra me pa uh, lajme, kryesisht tu lexu Guardian, uh, e përmendi dikush, edhe është shumë e rëndësi çka u tha në fund prej, uh, prej Aliut nëse s'gaboj. Uh, prej një, një fat fatkeqësi kur i kom pa këto numra edhe kom pa që veç një prej kë, këtyne fëmijëve me qujtë fëmijë, domethonë shumica janë 16 vjeç uh, po uh, adoleshent, uh, veç një prej tyne ka qenë vajzë, uh, femër, grua e re. Termi qyshdo që të përdoret, po më veç deshta një, një theks me vendos në raportin krejtësisht problematik. të Britanisë Madhe karshi Shqipërisë edhe qytetarëve të Shqipërisë, edhe të drejtës tyne për uh, me, me punu apo edhe me u bashku me familjet e tyne në, në Britani të Madhe. Edhe ky raport nuk është i njëjtë me vendet tjera. Uh, edhe më ka interesu me pa ku është problemi, se nevoja për emigrim për për prosperitet, domethënë për kushte më të mira jetese, për shkollim më të mirë për fëmijët e tyne. Uh, edhe ardhja e shumë uh, njerëzve në Angli është është trend i vazhdueshëm, edhe këtu kam vrejt që ka shumë që vijnë prej shumë vendeve, domethënë Shqipënia është pjesë e vogël edhe në këtë raport uh, që ka dalë, domethënë interesant është pse theksohen qëllimisht qytetarët shqiptar në atë në atë mënyrë. Edhe kjo ka gjasë që ka të bëjë edhe me mandej mënyrën qysh është uh, raportu uh, për fëmijët shqiptar, atë mënyrë skandaloze, uh, për cilën ka pas edhe notë proteste prej qeverisë shqiptare. Nuk duhet me harru që kjo uh, qeveria, apo qeveria e, e kësaj partie, domethënë ka pas skandale tjera me, me emigracionin. Nëse ju kujtohet uh, ai tentimi për me deportu uh, njerëz të ardhur ilegalisht në Angli në Ruand, Uh, njëjtë në, në Guardian ka qenë një artikull në cilin përmendet uh, edhe një qytetar shqiptar. Uh, natyrisht për kushtet e anonimitetit emri ju, ju kish ndru edhe ju kish vendos një emër pak a shumë që në Kosovë ne e përdorim, Veton apo qështu diçka. Uh, interesante me nda me juve ka qenë intervista e tij edhe tash uh, ndjenja kur je nxanë në Angli legalisht edhe po dojnë me të kthy në në vend, tash normalisht unë e pritsha me lexu uh, uh, që uh, ai person në vend se me çu në Ruand ka dëshirë me u kthy në Shqipëni. Apo jo, se kështu më duk racionale, ai person insistojke që ka ardhë me vdek në Angli. Domethënë, thojke po du me, unë kom ardhë për me vdek në Angli. Domethënë, jo, jo me u kthy në Shqipëni. Që ke interesante, domethënë, interesante, pak e tmerrshme, nuk, nuk mujsha me kuptu, uh, sepse Shqipënia pa marrë parasysh kritikave, domethënë, ka ngritjen graduale dhe të standardit, domethënë, edhe uh, krahasohet edhe me vendet e rajonit, po në anën tjetër e ka një emigrim të jashtëzakonshëm për shembull që lëviz prej Serbisë. Uh, qytetarët serb uh, kanë të drejta të tjera dhe shumë ma lehtë hynë në Angli. Shumë ma lehtë hynë në Angli. Domethënë ata nuk kanë për, për shembull uh, nevojë nëse dojnë me qëndru në Angli, nuk kanë nevojë me tregu uh, lartësinë e pagës që e marrin në Angli, derisa qytetarët tjerë kanë nevojë me tregu, sidomos uh, për shembull këtë rast kosovarët kanë nevojë me tregu. Edhe për shembull për këtu për mu kritika ish dashtë me ju drejtu uh, Britanisë Madhe nëse flasim për nivel të kritikës natyrisht, pse Shqipënia diskriminohet në këtë mënyrë. Tjetër, se për shembull nëse një uh, shqiptar jeton që 20 vjet në në Britani të Madhe, edhe nuk ka mundësi me sjell uh, fëmijën e vet në Angli, edhe mandej qysh jemi në atë zhdërvjellët edhe gjejmë mënyrën qysh me ardh, uh, e kemi gjetë na si kosovar kur kemi emigru në dhetave, në kohë të pushtimit. Uh, uh, kjo është një prej problemeve që ish dasht me, me trajtu. Domethënë, pse, pse këto rregulla kaq strikte vlejnë për qytetarët shqiptar, derisa Shqipënia është edhe anëtare e NATO-s, edhe është në proces të, uh, të bashkimit evropian, edhe, uh, domethënë, nuk është që të dy qeveritë kanë raporte të tensionume, sa, uh, sa me u trajtu në këtë mënyrë uh, qytetarët shqiptar. Përndryshe, mandej kish qenë krejt lehtë. E tash, unë un kam pyetje, nuk di a ka dikush që mundet me jap informata, neve na ka ndodhur në dhjetave, për shembull, unë kam pas anëtar të familjes që kanë ardhur këtu për nevoja a, për me siguru mbijetesën për familje a, mbrapa, domethënë ose në Shqipëni ose në Kosovë, edhe ata zakonisht prezentohen me emra të rrejshëm. Domethënë, sepse tentojnë me i mbajt pasaportat e veta që i kanë, që në rast se diçka ndodh, se në kohën kur ti ke apliku për, për me emigru, derisa, unë sa e di, derisa të trajtohet edhe zgjidhet çështja jote, nuk ki drejt me lëshu vendin. Uh, edhe sepse këta persona që kanë hy, domethënë, disa shënime uh, autoritetet britanike duhet t'i kenë, po sa janë ato të vërteta. Mandej nëse e dim, nëse po pretendojmë që prej Shqipënisë kanë dalë në mënyrë ilegale, sepse pa përcjellje nuk mundesh me dalë ndryshe. Po dhe kjo është për me qitë n'pytje, se ata kanë mujtë me shku deri në Francë me një përcjellës, apo? Uh, edhe mandej prej Francës me kalu në, në Britani të Madhe. Uh, mundësia për me ju ra n'fije këtyre njerëzve ka me qenë shumë e vështirë. Po unë uh, nuk e kisha përdorë domosdo termin të zhdukun, uh, natyrisht që ka, me siguri ka raste të izolume, po dhe e kisha qitë në pytje, uh, si me thonë, atë këto tregime, se unë nuk kam informata, po tregimet që na e kemi, na Shqipënia ka, shqiptarët e kanë një rrjet të tillë kriminal të zhvillum në Angli që mbajnë fëmijë shqiptarë si skllevër, kjo është dashtë me u dëshmu, përndryshe është, është e, e, e thonë. Hmm? Albert, nëse mundem që të të përgjigjem për pjesën e fëmijë të zhdukur, uh, po. dhe pas po, po, po sepse, se unë nuk e kam, po patjetër, nuk kam informata, veç tu, tu, po, tentu me lexu, për shembull, aty përmendet në një artikull missing, do të thënë missing në të po, se, se ti nuk ishe në fillim kur po. kemi po. hap uh, space-in me Altinin edhe kemi po. sqaruar po. këtë po, pjesë pak a shumë. Po. Uh, arsyeja do të thënë uh, të zhdukur ne e përdorim uh, në sidomos në Shqipëri më shumë se sa uh, për shembull këtu për uh, është ky termi të pagjetur që përdoret në Kosovë për për shembull për personat. Po, po të pagjetur është për personat të zhdukur gjatë luftës kryesisht. Po pra, tani këta konsiderohen na thojmë për shembull kur ka hup një njeri dhe s'e dim ku ka shku, Po eksaktësisht. Na e përdorim të humbur. Edhe po. edhe rasti i fëmijëve, pasi uh, ka dy gjëra, do të thënë uh, edhe pse jo të, edhe tek të pagjeturit uh, në Kosovë ka disa prej tyre që nuk janë denoncuar për vite të tëra prej familjarëve, kupton? Pra, uh, dhe Altini po, mund të na sqarojë pak më mirë, po. sepse unë uh, pak u interesova ndërkohë që po e përgatisja temën sot të Space-it, edhe mora vesh në fakt që uh, kërkon një kohë goxha të gjatë, jo të gjithë familjarët reagojnë menjëherë, sidomos në rastet e zhdukjes ose humbjeve që ndodh të fëmijëve apo familjarëve mm -hmm. uh, të azilkërkuesve apo të emigrantëve. Uh, ju referova disa shifrave në, pak, në fakt të mëhershme dhe studimeve që ishin bërë. Uh, Korrigjomë Altin nëse s'e kam gabim, Pra jo gjithmonë është ajo si me thënë uh, 48 orëshi që kanë uh, Shtetet e Bashkuara të Amerikës që pas asaj të konsiderojnë automatikisht në kërkim, e kupton? Po. Uh, kishte raste për shembull të disa emigrantëve uh, fëmijë në fakt uh, palestinez të cilët uh, për vite me radhë janë konsider askush nuk i ka denoncuar ata e megjithatë mm -hmm. më pas fati i tyre qe i tmerrshëm Po, po unë po. uroj që kjo mos të jetë rasti i këtyre uh, fëmijëve. Po, patjetër, po këtu më shkoi mendja. Na e kemi pas për shembull një numër të kosovarëve që janë fundos në në Otranto gjatë tentimit me dal në Itali dhe nuk janë gjetë kurrë. Tash unë prap prej këtyre numrave po shpresoj që ata njerëz së paku janë janë të gjallë apo jo. Po në anën tjetër, Uh, presioni është dashtë definitivisht qeverisë britanike sepse ajo i ka pas nën mbikëqyrje. Kuptoni, domethënë këta të, të, të adoleshent, jo të rritun. Ajo qeveri i ka pas nën mbikëqyrje. Pa marrë parasysh në çfarë zona i dërgon. Përgjegjësia po, për jetën e tyne. Ke të po. drejtë, po mendoj që më shumë presion se sa mund t'i bëjë qeveria Qeveria jo, po qeveria është shqiptare, po, po natyrisht. Sepse uh, këtë mm. mes raporteve dypalëshe ndërshtetërore nuk mundet askush që ta tejkalojë kompetencën që ka qeveria po, po, shqiptare. Po, pikërisht. Mirë, po edhe kur okay. ndodhin protesta, se ka pas një protestë e madhe e shqiptarëve në Londër. Edhe ka ka qenë një zë i ngritun lart për për shumë çështje. Uh, Po, uh, qysh u përmend edhe ma herët, do me thonë, për nevoja të emigrimit, krejt rajoni pak a shumë është duke u, jo duke u zbraz, por shumë t'ri po e shohin këtë rrugë, por nuk isha thonë që secili, do me thonë, se edhe Shqipnia dhe Kosova dhe vende tjera ende kanë shumë njerëz që e vazhdojnë jetën atje, po një pjesë e tyne Fatkeqësisht edhe Kosova është duke shkuar drejt të njëjtit po, trend, nuk e po, di po, a e ke dëgjuar se çfarë është duke ndodhur përgjatë muajve të fundit, po e po, po. diskutojmë një herë tjetër se do doja t'ja jap fjalën. Më falni, uh, veç deshta diçka po. me nda me juve që kam pa. Uh, thanks. Uh, I rikthehemi sërish edhe ta jap fjalën uh, sërish Albert, po ja jap fjalën Krisit dhe më pas Karlit. Edhe Altin, kurdo që ke dëshirë që të ndërhysh ose uh, ndihu i lirë, domethënë është debat, kështu që mund ta hapësh mikrofonin dhe të ndërhysh kur duash, ose ke një buton të vogël aty. që është një si zemër me një plus ku çohet dora. Se Altin e kemi brand new për herë të parë. Jo, do të ta po do të kemi parasysh që Altini sot është edhe kryeqendra e diskutimit, kështu që mund të edhe të flasësh pak ngritur dorën sepse e, duam s'duam ne, domethënë je personi që ka më shumë prapaskenë në këtë temë, kështu që. Më fal, mund ta bëj një pyetje unë? Jo, Ermal do pyesësh radhën, nuk do shfrytëzosh shoqërinë që kemi neve. Jo, vetëm po jo, vetëm po jo, do të. Jo, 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 do presësh radhën, ço dorën Ermal. Dakor. Tani, mirëmbrëma një herë. Sa ti sa po të jetë për tifozllëk, tani e për dëshirën tonë si shqiptarë të gjithë besojmë të 20. Kur kemi në një mik që është për të ikur, po do në çdo fund të botës themi të priftë e mbara dhe gjithmonë kur kthehet mbrapsht bëjmë fajtor tjetrin, por tani duhet ta gjykojmë edhe nga ana tjetër. Gjykimi se unë e shikoj që disa këtu po bëjnë sikur anglezët e kanë fajin apo vendet e botës. E para një nëpër botë, paktën në Europë, që njohim politikia, politikat nacionaliste po marrin trend të madh për arsyen e e parë që frenimi i emigracionit të paligjshëm drejt vendeve të tyre dhe kjo vjen si politikë për shkak se këto emigracione të paligjshme që fatkeqësisht jemi dhe ne pjesë po sjellin kriminalizim edhe rritje të burimeve kriminalistike, grupeve të kriminalistike në të gjitha vendet europiane që emigracioni ndeshet. Dhe kjo nuk është dhe na peshon faj vetëm neve, po të gjitha shteteve ë që bëjnë emigracion. Tani ne fatkeqësisht jemi në krye të këtij emigracioni, paktën në Europë, kjo fat kjo gjë na ndodh vetëm edhe vendet ne kemi marrë vendeve të luftës ne. Kjo politikë po ndodh edhe Anglia si çdo shtet i Europës e po e shpreh çik më shumë hapur dhe ne po na vjen çik më shumë hidhur. Dhe kjo është e, e keqe, pra ne edhe po na vjen hidhur për një të vërtetë që ne nuk nuk po dim ta ndalim. Tani ne këtë emigracion historikisht e kemi ndeshur, por në këtë 10 vjeçarin e fundit e kemi ndeshur me hapa shumë të shumë të thellë, shumë të mëdha, shumë të pa të pandalshme. Dhe fatkeqësisht politika qeverisëse po e nxit këtë emigracion të vazhdojë, sepse nuk mundet logjikisht që kryeministri i një vendi, i kujtdo vendi, kryesisht një vendi që është pjesë e, e, e Europës, pjesë e aspiratës europiane, pjesë e ndryshimit europian, të t'i thotë të ikni ju se ju zvendësoj me Bangladeshas. Që këtu politika e qeverisjes sonë fatkeqësisht e nxit emigracionin të largohet dhe një shqiptarët të jenë burime të emigracionit të paligjshëm që është zërë këtë pjesë dhe Anglinë. Dhe ne tani si politikë fatkeqësisht neve u frymë ose u gëzuam pak ashtu që i dha një notë kritike ambasadës, po pse mos ne jepim dhe një notë kritike qeverisë që me politikat e saj e, e ka bërë rininë shqiptare, dëshirën e rinisë shqiptare për të qëndruar në Shqipëri, të jetë shumë e vogël dhe gjithmonë shqiptarët të nxiten për të ikur. Unë nuk flas me shifrat, e më nuk them ato shifrat e mëdha, por bëj një rast konkret. Rasti konkret është unë jetoj në mes të Vlorës dhe Vlorën e njoh mirë dhe nuk ka njeri në botë më dali mua para të më thotë s'e njoh unë Vlorën. Paktën zona ime ka pas ka qenë një nga zonat më të mëdha të Vlorës, është qendra e Vlorës. Ë vetëm ne bënim tre klasa paralel, aq shumë fëmijë ishim një, një brez, jemi katandis as 10 veta. Do me thënë që këtu qeverisja jonë ka dështuar, ka dështuar me politikat e saj, politikat sociale, politikat e nxitjes së të rinjve, pra sot të rinjtë jo vetëm janë larguar, por dhe ata e pak që kanë ngelur, që janë në numra të vegjël, kanë dëshirën maksimale për të ikur duke parë se shokët e tyre, miqtë e tyre kanë ikë andej dhe po një jetë dhe po jeta e tyre është e mirë deri diku, nuk po themi që është e shkëlqyer se deti kripur është kudo, por uh, kur vendi jonë e, e, nuk ka më det fare, ka ngel vetëm kripa, është shumë e, shumë e keqe dhe e dëmshme. Dhe uh, unë thash që politika jonë uh, fatkeqe që, që na uh, drejton, na thotë neve ikni ju se unë ju zvendësoj me Bangladeshas. Por për çudi, për çudi, uh, kësaj politike, aq aq të keqe, për vendin e saj edhe Bangladeshasit nuk po i qëndrojnë më se. Vijnë Bangladeshasit maksimumi 3 muaj dhe ata ikin, e në tranzit, e kam parë këtu që po, Shqipëria është më keq. Më fal për po. ndërprerjen, ndërprerjen vëlla, po shife se nuk, nuk është se këto që thua ti nuk janë të vërteta, po nuk është kryeqendra e debatit. Sot jemi mbledhur për një problem mm. shumë specifik që janë fëmijët e po, zhdukur po, edhe janë zhdukur tani. Këto janë të lidhura me njëra tjetrën, do doja që të rrinim pak larg po, po politikës. Po nuk dit, po nuk folëm bazën, nuk mund të vejmë te zhdukja se zhdukja ka ardhur për një arsye. Dhe arsyeja është kjo, tani ti nëse ti nuk ndalon ndalon arsyen, pse duhet të bësh të analizosh pasojën? Se pasoja ndodh, po duhet të ketë një arsye. Jo, Kur ti nuk di ti. Edhe unë uh, jam dakord me Kristin. Kristi, ndjesë vetëm një minutë uh, do më japësh kohë se do më duhet që të përshëndes uh, Altinin, pasi uh, ai uh, kaq e pati kohën që mund të na dedikonte. Uh, Altin, uh, të falenderoj përzemërsisht ishe me ne, po të lëmë të lirë që neve të mund të kërcasim debatin këtu. Uh, të falenderoj shumë për uh, kontributin e jashtëzakonshëm që ke dhënë. Unë të kam ndjekur prej vitesh uh, dhe punën që bën me aq pasion në Tiranë. Edhe shpresoj të shihemi së shpejti kur të vi nga Prishtina, të uroj gjithë të mirat, të falenderoj. Me kënaqësi të falenderoj dhe falenderoj të gjithë që u bën pjesë e këtij grupi. Shumë interesante by the way, kështu që Uh, ju vazhdojnë debatin, po pastaj sigurisht që unë mendoj që mund të ketë çështje të tjera që mund të diskutojmë, kështu që e vazhdojmë në një herë tjetër debatin po ashtu. Shumë faleminderit. Faleminderit Altin, gjithë mirat. Të mirëpresim. Mirupafshim. Ciao. Natë mirë. Natën.